Vjedhja e veturave të tipit Golf 5 në rajonin e komunës së Çairit po bëhet për ditëshmëri. Kështu të paktën tregojnë të dhënat e qytetarëve. Vetëm në dy ditët e fundit janë paraqitur edhe dy raste të vjedhjes së veturave Golf 5. Alsat bisedoi me njërën nga pronaret të cilës i është vjedhur vetura rreth 4 ditë më parë. Shahadia Osmani thotë se rastin e kanë paraqitur në polici, ndërsa nuk kanë marrë asnjë përgjigje, edhe pse nënvizon që prej tek banesa vjedhësit me veturë e kanë pasur patjetër të kalojnë në rrugët ku ka kamera. Shton se veturën e kanë kërkuar gjithkund ku kanë dyshuar se mund të ndodhet, por nuk kanë arritur ta gjejnë. Na është paraqitur një rast që në lagjën Butel para dy jave, edhe ati ishte marrë vetura, pastaj të nesër me ndodhen edhe ngjarje të tjera, u doq njëra vetur, dy të tjera ishin vjedhur, ne jam paraqitur po të njëjtit që mos kemi neve ndonjë informat, po të gjithë ishin të pashpresë. Po neve besojmë në organet kompetente, po sa tash ata do të punojnë dhe do të miren me këtë rast, nuk e dim. Inveqe shofim që ka një panik të gjithë qytetarët, edhe këtu në lagje mundojnë t'i blekojnë veturat, po të një t'i tip, është panik, është përhapur panik. Nga Ministria e Punëve të Brendshme, konfirmojnë vjedhjen e dy veturave në dy ditët e fundit. Nga ky dikaster thonë se në kryeqytet, numri automjeteve të vjedhura është edhe më i madh. Në periudhën prej 1 deri më 11 nëntor në rajonin e Shkupit janë paraqitur 13 automjete të vjedhura. Në periudhën e njëjtë janë gjetur 10 automjete të cilët janë paraqitur si të vjedhura. Më datën 19 nëntor 2020 janë paraqitur edhe 2 automjete në rajonin e Çairit edhe atë automjete për udhëtim të tipit Golf me targa të Shkupit dhe automjet ngarkues Opel me targa të Norvegjisë. Pas vjedhjeve së dy ditë më parë në lagjen Fushtopan në Çair, ju vu flaka një veture e tipit Golf 5.